Mirëdita, si je? Oh, mirëdita, Bruna, si je, mirë je? Mirë, jam me Agronin aty të pamë dhe kemi dëshirë të pish një gotë me ne. Pse me ç'jam unë, pijanec jam unë? A të lutem shumë, që ta marrësh vesh ti mirë edhe Agroni, rakia në radhë të parë të dëmton shëndetin. Në radhë të dytë ma ka ndaluar mjeku, në radhë të tretë më bërtet gruaja dhe në radhë të katërt që është më kryesorja, sot kam pirë jam bërë. Mirë, kur ke pirë, pse rri këtu, pse s'shkon në shtëpi? Atë dua të bëj. Mirë, po nuk më kujtohet si më tha gruaja. Pi një gotë edhe hajde në ora 12 apo pi 12 gota dhe hajde në ora 1. S'e kujtoj. Pse bën kështu more Koço? Ti në mbledhjen e kolektivit the që nuk do pi më dhe do bëhem tjetër njeri. Po tjetër njeri u bëra unë. Si u bëre tjetër njeri? Po, po, fjalën unë e mbajta dhe tjetër njeri u bëra, po ke parë ti që edhe ai tjetri pinte raki?